Pritin e oldin e gjukatës 4 orë për të mësuar që natën do të kalonde në qelit e burgut 313, por jo për korupcion, droge e grup kriminal. Pas 4 vjet betej ligjore, gjukata e posaçme kundër krimit të organizuar, la në fuqi vendimin e gjukatës së shkallës së parë për krimet e rënda të Tiranës dhe dënoi ish ministrin e brëndshme për shpërdorim detyre me 3 vite e 4 muaj burg. Pas i dëgjoj relatimin e gjyqtarit Engert Pullundi, prokurorët, të pandehurit dhe mbrojtësit e tyre, në bazë për zbatim të shkronjave A dhe B të nenit 428 kodit procedurës penale vendosi 1. Lënin në fuqi të vendimin numër 60 19/2019 të gjykatës shkallës parë për krimet e rënda Tiranë me ndryshimin si më poshtë. Mosbatimin e nenit 59 kodit penal për pandehurin zotin Sajmir Tahiri. Vojtë e dënim me burgim për pandehurin zotin Sajmir Tahiri fillon nga dita e ekzekutimit të këtij vendimi dhe të kryet në një burg sigurisë të zakonshme. 10 minuta më vonë ish ministri i brëndshëm bëri të vetme telefonat që u lejua. Besohet që foli me bashkëshorten Fatlindën, që me dy fëmijët Drini dhe Golik, 3 vjeç, pristi me ankth fatin e njeriu të tyre. Gjithnjë në shoqërinë e avokatit të tij Max Haxhia, duke mos e pranuar vendimin dhe e cilësuar atë padrejtësi, ai gjeti mundësinë t'i drejtohej publikut përmes Facebookut. Ju dua shumë të gjithëve. Më vjen keq që shkoj kështu. Jam moralisht i qetë, nuk kam shkelur kur ligjin. Kam dashuruar çdo ditë të punësime. Jam i lumtur që kam bërë detyrën siç më mirë munda. Është thjesht padrejtësi. Gjykata mban në vëmendje shkallën e lartë të trafikut të narkotikëve, duke thënë se provohet te çdo dyshimi se Tahiri ka përfituar nga Abilajt. Lidhjet e tilla të pashpjegueshme me ministrin e brendshëm janë cilësuar marrëdhëniet mes tyre, por që sipas gjykatës kanë krijuar premisë më të favorshme për infiltrimin e grupit kriminal në radhët e punonjësve të policisë dhe të shtetit. Është shoqëruar në njëtën kohë me vazhdimsinë dhe me ushtrimin e suksesshëm të aktivitetit kriminal të trafikimit të narkotikëve nga i pandehuri në procedim të lidhur zoti Mojsi Abilaj e të tjerë në kuadër të një organizimi kriminal që merret me këtë veprimtari. Ish-ministri përfundon në burg, megjithatë ai përmes avokatëve ka të drejtë të apelojë në gjykatën e lartë, duke filluar që nga dita e nesërme. Ish-ministri është zyrtari i parë i cili arrestohet në sallën e gjyqit për t'i kaluar 3 vite e 4 muaj në një burg sigurisë zakonshme, ndërsa avokati i tij Max Haxhia e ka cilësuar këtë një vendim skandaloz dhe për t'i bërë qefin dikujt. Kjo gjykatë bëri atë që s'mund të bëhet nga pikpamja juridike për shkak se në thelb la po të njëjtin vendim të shkallës parë në fuqi, por bëri ndryshimin duke hequr pezullimin nenin 59. Dhe sa për sqarim, nenin 59 nuk ka të bëjë me dënimin, por është një formë e vuajtjes së dënimit. Pashtu gjykata ka provuar komunikimin e Jael Çelës, i cili po ashtu u dënua me 3.4 vite burg. Është standardi jashtëzakonisht shumë i ulët i provueshmërisë për sa i përket kësaj çështje. Për shtetin shqiptar, për gjyqësorin shqiptar nuk është më e rëndësishme 17 vite karriere të një oficeri, karriere me 17 vite suksese në punën e tij, por janë të rëndësishme vetëm dy telefonata pa përmbajtje. Dhe në skajet e vitit 2016, të cilat sot e bëjmë fajtor Jael Çelën.